Një luftë e re në tetor, mbi 1000 njerëz të vrarë në 2 ditë, të plagosur, pengje dhe shkatrime gjithandej. Sulmi më i keq kundër Izraelit që nga lufta Jom Kipur, tha sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken, duke i referuar luftës arabo-izraelite të vitit 1973, e njohur po ashtu si lufta e tetorit. E gjitha filloi më 7 tetor, kur militantët palestinez të Hamasit sulmuan papritur Izraelin nga ripi i Gazës, mira raketa u hodhën në lagje të banueshme, luftëtarët hynë brenda komuniteteve, vran banor dhe morën pengje, në përgjigje ushtria e Izraelit nisi sulmet nga ajri në ripin e Gazës, ndërsa qeveria e vendit shpalli zyrtarisht luftë kundër Hamasit. Izraeli do t'ia kmerret fuqishëm Hamasit, kjo luftë do të marrë kohë, do të jetë e vështirë, tha kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu, të dielën e 8 tetorit. Arsyet e sakta të sulmit të Hamasit nuk janë të qarta, por dhuna mes dy palve ka qenë në rritje prej muajsh. Komandanti i Hamasit Mohammed Deif u bëri thirrje palestinezve dhe arabëve të tjerë që t'i bashkojnë operacionit të grupit kundër Izraelit, por është e paqartë nëse palestinezët në Bregun Perëndimor dhe Jeruzalemin Lindor apo gjetkë në rajon do ta dëgjojnë thirrjen e tij. Askush nuk dëshiron të shohë ndonjë përshkallëzim rajonal, tha kryeministri britanik Rishi Sunak. Kush mund të përfshihet? Një skenar i keq do të ishte përfshirja e grupit të fuqishëm militant libanez Hezbollah, i parsi kërcënim i madh nga Izraeli. Grupi mbështetet prej vitesh nga Irani dhe ka lidhje të ngushta me Hamasin. Të dielën në mëngjes, Hezbollahu lëshon një numër raketash dhe prethash në veri të Izraelit, por pa shkaktuar viktima. Nëse Izraeli dërgon trupa toksor në Gazë ose bën diçka tjetër drastike, atëherë Hezbollahu mund të hapë një front në Liban dhe ta mbrojë vendimin e tij, duke thënë se nuk ka zgjidhje, duhet ta mbrojë Palestinën, tha për France 24 Hussein Ibish nga Instituti i Shteteve Arabe të Gjirit. Do të mund ta shohim Izraelin në një luftë me shumë fronte, me grupe të ndryshme të rezistencës, shumica e tyre nën kontrollin e Iranit, tha ai. Sulmi i papritur palestinez ngjall frikë për një luftë më të gjerë në lindjen e mesme, shkroi Këshilli për Marrëdhëniet me Jashtë. Irani është sigurisht mbrojtësi e Hezbollahut, si dhe i grupeve të tjera militante palestineze. Ekziston një rrezik gjithnjë më i madh për një konflikt me dy fronte, i cili do të shkatërronte pjesë të Izraelit dhe një pjesë të madhe të Libanit ku është i bazuar Hezbollahu. Ekziston rreziku i përshkallëzimit, vlerësoi Instituti Meselin në New York. Irani, armik i betuar i Izraelit, ishte ndër vendet e para që mirëpriti ofensivën e Hamasit kundër Izraelit. Izraeli prej vitesh e akuzon atë e grupeve militante me armë dhe me inteligjencë. Presidenti iranian Ebrahim Rais tha se vendi i tij e mbështet mbrojtjen legjitime të kombit palestinez, duke shtuar se Izraeli dhe mbështetësit e tij janë përgjegjës për paqëndrueshmërinë në rajon, pse ata duhet të bëjnë përgjegjësi për këtë çështje. Ai u bëri thirrje qeverive muslimane që të mbështesin kombin palestinez. Sipas një analize të Këshillit Atlantik, nëse Hezbollahu përfshihet në konflikt, Izraeli do të përballet me një luftë mbarkombëtare që nuk e ka përjetuar tashë sa dekada. Ditët dhe javët e ardhshme ka të ngjarë që të përcaktojnë jo vetëm të ardhmen e sigurisë së Izraelit, por ato mund të përcaktojnë edhe të ardhmen e pozitës së tij në rajon. Thuhet në këtë analizë, Hezbollah, sipas gazetës Financial Times, ka një arsenal raketash shumë të madh dhe më të sofistikuar se Hamas, i cili tenton të mbështetet në raketat e bëra vet. Përfshirja e tij në konflikt do të kërcënonte të amposhte sistemin mbrojtës të kupolës së ekur të Izraelit. Hezbollahja përgjaku hundën Izraelit gjatë konfliktit një mujor në vitin 2006 dhe ai fitoi përvojë në fush betej pasi ndërhyri në luftën civile të Sirisë për ta mbështetur presidentin Bashar al-Assad, shkroi Financial Times. Sky News kujtoi se marrëveshja e paqes midis Arabisë Saudite dhe Izraelit, duke se ishte afër, por ajo që do të ndodhë gjatë ditëve në vijim mund ta vërë atë në dyshim. Ndoshta ky është qëllimi i Hamasit, shkroi mediumi britanik. Sipas tij, ky nuk është raundi i zakonshëm i dhunës, është shumë më serioze se kaq dhe inkursioni toksor nuk përjashtohet. Përgjigjja e Izraelit ndaj sulmeve ka të ngjarë të jetë një shkallë të tillë që do t'i frenojë përpjekjet e SBA-s për normalizimin saudito-izraelit, nëse jo t'i siluroj ato krejtësisht, shkroi në platformën X Amberin Zaman, analiste në Al Monitor, një web faqe që mbulon lindjen e mesme me bazë në Washington. Ushtria izraelite urdhëroi një përforcim masiv të trupave, ndërsa tubime për të shprehur mbështetje për Hamasin u mbajtën në të gjithë lindjen e mesme. Sekretari amerikan i mbrojtjes Lloyd Austin tha se Shtetet e Bashkuara do dërgojnë anije dhe avion ushtarak më pranë Izraelit në mesdhehun lindor, në një demonstrim mbështetjeje për të pas sulmit Hamasit. Ai tha se SBA-t do të ofrojnë edhe municione për Izraelin, ndërsa do të shtojë avionët luftarak në rajon. Cila është historia e konfliktit të Izraelit me Hamasin? Izraeli ka një histori të gjatë armiqësie me Hamasin. Ai luftoi me të në Gaz 4 herë dhe kreu shumë operacione
lokacionet të tjera, ka shkaktuar qindra viktima palestineze. Militantët e Hamasit lëshuan mira raketa kundër Izraelit, duke vrarë qindra izraelit. Izraeli akuzon Hamasin për rëmbimin e qytetarëve izraelit dhe organizimin e protestave që kërcënojnë kufit e tij. Hamasi dhe mbështetësit e tij në anën tjetër e akuzojnë Izraelin për shtypjen e palestinezëve dhe shkeljen e të drejtave të tyre. Ai u dhe që rripin e Gazës, që nga viti 2007, Hamasi në tërsi ose në disa raste krau i tij ushtarak, cilësohet si grup terrorist nga Izraeli, Shtetet e Bashkuara, Bashkimi Evropian dhe Britania e Madhe, si dhe nga fuqi të tjera. Marr nga Radio Evropa e Lirë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.